Një iniciativë e dobishme ka nisur nga personazhet publik. Kjo bëhet për të ndërgjegjësuar femrat shqiptare që do bëjnë ekon e gjirit duke i shpallur luftë kancerit. Anila Basha, Rozana Rati, Rovena Tilo e shumë firma të tjera, pasi bëjnë ekon e gjirit, nominojnë 3 mikesha të tyre për ta vazhduar këtë nismë, e cila është në dobi të shëndetit të gruas. Bravo! Mbrëmjen e kaluar Dua Lipa e ka rezervuar ta kalojë me maman e saj. 2 vajza me stil të veçantë, të cilat më tepër ngjasojnë si 2 shoqe se sa nën e bij. Sa bukur që duken. Kamila Islami ka postuar foton e babit të saj pasi ai sot ka ditëlindjen. Ndër të tjera mund të shohim edhe Kamelën e vogël në foto, po përfitojmë nga rasti t'i urojmë babit të Kamelës edhe 100. Dorina Mema vazhdon të postoj foto me nënshkrime të tilla nga ato që vetëm ajo i kupton. Këtë herë ka folur për dashurinë dhe e ka krahasuar me çdo ëmbëlsirë të mundshme. Se çfarë lidhje ka me foton ne nuk e kuptojmë. Shpresojmë ta kuptoni ju.